Së shpejti do të marrë zgjidhje problemi i derdhjes së ujrave të zeza të Burgut në kanalin në hyrje të Boboshticës. Kjo është garancia e prefektit Doris Pirollari, i cili këtë javë ka drejtuar shkres zyrtare drejtorisë së përgjithshme të burgjeve për zgjidhjen e problemit. Ajo është përgjegjësi drejt për drejtë e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve, që varet nga Ministria e Drejtësisë, por kështë jashtë dhe prefektura, prandaj dhe kemi marrë përsipër rolin e koordinimit. Dhe jemi në pritje për ta zgjidhur këtë sa më shpejt, dhe do ketë zgjidhje shumë të shpejt. Jemi drejtuar dhe zyrtarisht, dhe do gjejmë zgjidhje. Sigurisht do ketë lajme të mira, se cili do bëj detyrën e vetë, qytetarët meritojnë një mjedis të pastër, dhe do ta kenë atë. Jo vetëm për ata që vizitojnë Dardhën e gjithë bukuritë e Korçës, por dhe për banorët për rreth, por dhe qytetarët që vuajnë dënimin. Problemi i derdhjes së ujrave të zeza në ambient të hapur në hyrje të fshatit Boboshticë është i hershëm që në ndërtimin e institucionit të ekzekutimit të veprave penale. Nevoja për ndërhyrjen me qëllim disiplinimin e ujrave të zeza është emergjent dhe vjen në kuadër të sezonit turistik dhe aksionit kombëtar të pastrojmë Shqipërinë që duam, aksioni Ministrisë së Mjedisit dhe Turizmit.